Përse nuk duhet të flini 2 ditë rresht me të njëjtin kllaf i stëku, nëse nuk e ndërroni kllafin e stëkut për ditë? Në këtë video do t'ju tregojmë përse duhet të ndërroni kllafin e stëkut më shpesh. Të rishni me rimangat e pluhurit, gjdo natë kur shkoni në shtrat, ju po transferoni djersën, mbetjet e grimit dhe 50 milion që të vdekurat të lëkurës në roba tuaja, djersa dhe e që lizat e vdekurat të lëkurës kryoj një mjedis të përsosur për mirimangat e pluhurit që u me to dhe shumohen. Nëse nuk e ndroni shpesh klëfine asë të kut, po ekspozoni veten ndaj këtyre mirimangave të këqia që mund t'jen mjaftë të dëmshme për shëndetin tuaj. Mund t'u shkaktoj nakne, e që e grimit para gjumit është një hapë themelor, është një hapë thelbësor për tarit për të patur një lëkur të pasër dhe të bukur, por edhe nëse duket se keni hequr të gjithë makjajin, mund të ketë mbetur ende në një produkt në fytyrën tuaj që do të hyjë në jashtëk dhe do të qëndrojë atje derisa të lahet. I kombinuar me djersën dhe vajrat fyturës, e fytyrës kllofjes së tëkut, lejon që bakteret dhe maja të lulëzojnë, të cilat mund të irritojnë fytyrën tuaj dhe duke bërë ato më të prekshme ndaj prucrave, mund të dëmtoj kokën. Ndërsa rrotullohemi në shtrat, pluhurat e ashpra pa bukë mund të kryojnë forkime dhe të shkaktojnë maj ato dy fishta. Dhe nëse e klofi ju a të kutë është më pak se i freskët, mund të rritet reziku i rritimit lëkurës kokos, gjë që nga në tjetër mund të ndikoj në shëndetin dhe bukurin e flokve tuaj, mund të ndikoj në gjumin tuaj. Nëse nuk e keni ndëruar klëfin e së të kutuaj për një kohë të gjatë, gazrat e lëshuar nga të gjitha mikrobe dhe meri manga të pluhurit në të mund të kontribuojnë në dhe vështirësi në frymarrje. Kur nuk mund të merrni frym siç duhet, mund të ndikojë në gjumin tuaj, duke ju bërë të ndiheni të raskapitur në mëngjes.